Vllaznia në futboll për femra ka humbur ndeshjen e parë të Ligës së Kampionëve. Vajzat kuqeblu kanë qenë edhe të pafat në këtë përballje të parë ndaj ekipit danez të Fortuna Hjoring. Vllaznia nis më mirë lojën me dy raste të pastra, por që nuk shfrytëzohet siç duhet. Më pas është skuadra mike që godet dy herë shtyllën pingule dhe pa arritur tek goli. Pjesa e parë mbyllet 0-0. Në pjesën e dytë është minuta 68 kur Franja shkakton një penalti që kthehet në gol nga Moller. Vllaznia në minutën e 95 ka një rast të artë për të barazuar, por Amerikania Doyle humb shansin më të mirë të gjithë ndeshjes, duke bërë që ekipi mik ta fitojë ndeshjen. Trajneri i Vllaznisë Nikolin Lekaj tha se ekipi i tij do të provojë të fitojë ndeshjen e kthimit. Mënyra si u zhvillua loja të vjen keq se ndodhi kjo rezultat, sepse ne e kishim rastet, i krijuam rastet, u mundëm të lozinim. Gabume në një moment që nuk do të më gabu, ishte një rast aksidental, mund ta quaj, por kishim mundësi të shënonin prep barazojmë rezultatin, por ja, kjo është fati, duhet pranojmë dhe fatin e keq ka herë. Shi të shkosh me 1-0 në humje nuk ka shkaje të thjesht, por në fund të fundit futboll është ky, ne duhet shkojmë të rregullojmë verat tona. Pikat e dobta ja kena pa pak a shumë kundërshtarit ku i ka. Dhe shkojmë të lëgojmë e tablerat tona. Pse jo dhe për një rezultat mirë, nuk i dihet, futbolli ka të papritën. Ashtu si që nuk shënu me këto, nërsa mund të bëhana me shënu atje. Do të të mashim topin ma tepër në kam, që të kiroshim një besim vetë vedi ma tepër. Këte nuk e bame, për momentin në kena rritë në majët e futbolit shqiptar, për momentin. Se që do të vinë vazhdim, në nuk e dina, në dina se që ka është bëha dhe mësot. Kam një përshtypin që futbolit shqiptar do të ka rritë për dite ma tepër. Trajneria Fortuna Hjoring, Karrig Veton, tha se ende asgjë s'ka përfunduar për sa i përket kualifikimit. Ishte një ndeshje e fortë, them se e merituam fitoren, edhe pse Vllaznia luajti mirë dhe ne rrezikoi në disa momente. Ishte një ndeshje e fortë dhe kishte duele interesante. Skuadra jone dominoi lojën, besoj se kishim raste më të pastra dhe them se e merituam fitoren. Vajzat tona treguan karakter dhe luftuan fort në këtë ndeshje të vështirë që kishim në transfer. Jemi të qetë për momentin, por asgjë nuk ka mbaruar. Kualifikimi për ne nuk është mbyllur sonte, edhe pse kemi fituar ndeshjen e parë këtu në Shkodër. Ne duhet sërish shumë punë dhe një paraqitje e mirë edhe në shtëpi, në mënyrë që të sigurojmë kualifikimin. Duhet që t'japim maksimumin dhe të luftojmë fort dhe të mos gabojmë. Shpresoj se do t'ja arrijm, sepse ky është edhe objektivi që kemi. Vllaznisë ju uroj suksese. Vllaznia është skuadra parë shqiptare në futbollin e femrave që arrin mes 32 më të mirave në Ligën e Kampionëve, ndërsa tashmë do të provojë shansin në ndeshjen e kthimit, edhe pse është e vështirë pas humbjes së pasuar në Shkodër.